Jo, përshëndet juve vetë të tjerë, jeta me lojnë edhe vetë drejt. Është një lojë horrore dhe do e luajmë. Nëse e pëlqen, mos harroni bë like, subscribe dhe të disi me më lojnë. Tu e ka fjallë që ina një... Që kam di... Që di ure një pjesë që kam lexu është që kisha me venos që ditë që për Halloween stikersa, si mi thaj, në përderë, për i në kini palat shumë, shumë horror. Wow, it's big, a lot of red button. There's a, I just a për... Pa kënë që për me që, ashtë. Tu ardh. What? Do të gjithë një kodë. U t'i gjohë si hapë dhe etash. Shpëshof gjohë. Pas i gjohë shpëshof. Po shku kish aja shmi po është të një me Kone i këtë mërë. U hap, u hap dera. Po e shte mërë, e si, e di mirë. A, ja, jera, jera, a, pa, në falë, jera, jera, a, jo, shumë. Jera. Shte jera fortë. Si duke që nuk ban. Nuk ban anise. Oh, ash. Thosh e që të bo gjurëm. Oh, la çakalë. Kush i morën me kalup ti më?
Mamma mia, chi c'è in televisore? Chi non è porti male in questo via. Io so. Che non mi fa male. Non ti giù giù, non ti giù giù. Di cosa? Se sei di questo del prossimo video. Di dal. Als je dat kan keren mijn vernas. Quanto drill se di there hopped. Oh, no, I think I heard it. Oh,
سمير شي جديد بسافوتو شيت الرعب مرغوبة شو هي كمان فور No, kto tu jesteś? Co to ty się dzieje? Ale szkółka stąd, koty stąd. To. Co skąd we nas? Skąd we... Rędzi ty mnie stąd i koty stąd. Di cosa? Ma pak c'è? What? Deep say I think so, Jonat. There's a new phone in my box, I. Jack. What? Baby? What the... Eso es con cola tío, ¿sabes?
Jay Sean är bröt gå till på det här eller så. Gå till fonet. Gå bort med. Kurva mnogat. Nej. Hoş geldin sanatör. Boom, it's Easter bar. Sì, ho fatto il labirinto. Sono la sigaruga. What? Mu bagı yoksa. Merlo ya. Bu başım şiirimde diyelim. Sana bu like, subscribe, comment. Bye bye.